Shqipëria rrezikohet sërish nga përmbytjet. Alarmi vjen nga Instituti i Gjeoshkencave, i cili parashikon më të keq dhe shtrëngata shiu në pjesën më të madhe të territorit. Qarku i Vlorës është më i rrezikuari nga përmbytjet, pasi pas ditën e së martës dhe ditën e mërkurë, rreshje do të kenë intensitet të lartë. Për shkak të prurjeve të mëdha, lumi vjos do të ketë rritje të nivelit dhe mundësi për përmbytje, por problemi më i madh do të jetë mërkurën. Sasia e rreshjeve në pjesën më të madhe të territorit do të jetë me intensitete të larta. Lumej Drin, Buna dhe Liqeni i Shkodrës do të kenë rritje të nivelit të ujit. Për shkak të motit të keq, është pezulluar puna në portin e Durrësit dhe të Vlorës. Autoritetet kanë urdhëruar ndalimin e lundrimit në det të peshkareçave, për shkak se lartësia e dallgëve arrin në 5 ballë. Tragjedet e udhëtarëve nuk kanë hasur vështirësi në lundrim, duke u ankoruar në kohë. Por nëse situata vijon e tillë, nuk përjashtohet mundësia e pezullimit të udhëtimeve drejt Italisë. Si pasojë stuhisë së fortë në det, forcat detare kanë shpëtuar 4 persona që ndodheshin në një peshkareç në afërsitë të Llamanit. Ndërkaq, në zonat malore, 400 metra mbi nivelin e detit vijojnë rreshtet e dëborës. Sipas shtabit të emergjencave civile, rrugët nacionale janë të gjitha të kalueshme dhe borpastrueset janë në gatishmëri. I bllokuar është aksi rrugor në njësinë Arrën në Kukës, ku trashësia e dëborës ka shkuar në gjysmë metër, ndërsa rruga që të çon drejt Thethit dhe Shoshit në Shkodër qarkullohet vetëm në një krah me zinxhir.